Jurgita. Mirjita. Oad, nu se ne aștepi. Ne aștepi nu banana scoș, a ești ne s-o edi. U kësit vej shkolla, ha? Po, po. Shumë bu. Shkoni ta shpi, se unë mirë në vesh me ta hirë. E, ta hirë zezë. Që mollë me fshatin tënë? Je, marrëndim. Jo vetëm fëmija. Po dhe të rritnit, nuk po më njohin. Në tokën e huaj atje, e në tokën e huaj këtu. Shpia... E për shpi, mos ma përmen. Shpijinë e ke këqyrë si me kone jotja. Me shpije, me toke, me aborë. Krejt në regu. Të falenderoj shumë. Me njërë kësë. Deshta me të vetë. Për shkollë. Si janë atje? Prej që ka shkua gimi, ka me të shkret. E... A gimi. Ka hek shumë. Ata e ke plisin o pot? Jo, jo, plisin mëse. Ba, mësë më nëse nga presim. Jo, jo, nuk vëllu. Hajde, ditë e një. Qo më të shkoj? Kallë u shi mirë. Që s'pas kem po? Hajde, kallë u shi mirë. Ditë e një. Hajde, ljot si ka bërë. Hajde, hajde, të shku. I belu ka për nësë, që? Çana jet. Bani gati fëmin se po shkojmë për Falkenberg. O Samir, inshallah të morrin punë atje.
Mas i ki dhe rarën e plut. Shpresoj edhe në. Ne më se latë të një borë, së dhe që. Ishtë më bërbish bine? Baba. A gjemë telefoni për ty? Halo, Agimi. Halo. Agimi. Po si jemë rëtë e? Mirë jemi, mirë. Krejtë sini. Agimi. Gjendja këtu në Kosovë është shumë e vështirë. Ka vrasje, maltretime. Po, po, pi përcjellim lajmet dhe pikojnë. Agim, duhet me ikë sa ma parë për i këtu. Po ku tjetër vetëm në Suedi? Duhesh me ndihmu. Ani mërë se dalë të marë, dalë. Po, po. Dalë të marë. E, të falim dhejë. Faleminderit, shumë. Ditën e mirë. Çka tha? U e shkon me... E kishin rrej policia, e shkon me Almen, e kishin pas me veti Almen, e kishin pejtë mirë, ish paralizu. E... Ani? Ani për deke marrë në Suedi. Kretë Kosova e kam si kësaj Suedije. Po dhuna, moj gru, dhuna, dhuna! Po, ku me të thmija se pëjqim? Thmija e nda altë, po të prej poshtë! Hajde se... Eca! E, i jo s'ka t'kin në agarit. Jo, mos e të një prapër, të përgjën. Takë së dikë. Të utë, qëka ki? O Miki Plume. Të utë, edhe. A mënë me banu në këtë këmonë? Nashtë të banu e mba, hajë. Duhet me shku. Re bremi se po në lekes bremi. E di. Kam fol me Agimin e... Nështë është ma mirë për mu. Edhe për ju. Po t'alo shpina ma ne. Tukë. Nështë kujdes në për të rrugë a hajë. Dhe a morë t'kurë. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Që përnën e përshqitore, që përnën tash, ku shkoj me pagu në aty, e dini kur ti qesin senet aty. A jo mërmenja që i flasin Shqip ata me mu? Po, po. Shqip flasin me mu, është e vërtit. Sa kur ku vje puna, thët 354 korona i mi pagu. Kjo është knasi për mu, është. Me të vërtit e knasi. Shqip let me mu, edhe pse është në rena aty të prikë Suedizi. Kjo është që nuk në vje marë, që jem Shqiptar. A ka dikush me më tregu mu, këtu në hartë, i me dini ku banen, ku banen? Unë e banen i stafu. Nëse nisë e morë një stëpë, gjithë ju që jeni, kush më rrinë mas shpejti të unë? Rita. Pse ku banën Rita? Bej. Rita banën bej, se kemi këtë Rita, na? E ku banën të i që ju po fletë? Në gjilonë.
Mas lartë. Mas lartë i jeti në gjilantë, në gjithë. Për marë të une, pa të fjallë. Jo, më tunga tjetë anë njëmë, da? Po, njësë njëmë. Po, po. Slag och de ska utvisas och det är en familj som är med ett handikappat barn. Jag hade gärna hjälpt dig, men vi har fullt med folk här redan som vi försöker hjälpa. Och så vet jag att jag har fått en del hotbrev och också dödshot, så jag måste vara lite försiktig för min familjs skull. Ja, jag vet det, men i det fallet handlar det om barnets bästa. Mm. Kan vi ringa Rädda Barnen? Jag hjälper dig att ringa dit så kanske de kan hjälpa till den här gången. De har ju hjälpt till förut. Ja, det skulle varit bra också. Ja, men jag ringer och frågar. Që dy vjetë jemi këto. Që me bo? Batë që të rrinja, një kohë sa ka shkruzuat e viju shane. Ditën e mirë e moshim. Hajde pra, ditën e mirë. A ullëm? Po mërë. Hajde të një ullëm. Mirë, një? Po mirë, ju. Vrapa, nej. Shtir. E ju dhe ta valla mellet. Edhe ti merë tonët, merë këto. Ata pëtore dhe. A du të më falëshqip, a du të sëdisht. Falëshqip me mësu, sëse. Mirë dita dhe mirë se erdhët. Me orën e gjuhës amtore. Dashuria për vendin. Mirë dita. Hej. Falëshqip më, si qëhësh? Në qënë është të sati. Pa jetë du? Mergim. Mergim? Pa s'ka emet mirë. Ullu, më kanë lajnru që të dvishtë, të këmë bëtë e sanë e kati. Nuk e në libra të uja të, ti sili të tjera. Hajde, pje pa këta, pje. Pashë. Se qita në gjumë edhe këta? Le qikin, le se ka fjetë. Hajde, ullu. Burg në Kosovë, burg këtu.
Gat ne obo? Ka dal, ka dal, se bëhet mirë. Por që të qik isha ola, bëja. Hej, isha. Hajde, hajde. Hej, hej. Hej. Znaš srpski, a? Da, znam. Da? Če te jaš? Če te jaš? Kadal? Če te jaš, mi je duha stane pa sveće. Kadal, bra, kadal. Če te jaš? Kadal, bra, gru, kadal se zbohat mirë, po një dit do t'jemi kom shqit mirë me ta? Mishkia? Kor? Jaš, që te? Po kadal, bra, kadal, më sëngot. Më sëngot, ullu, ullu. Ele, une jam prej Kosove. Prej Kosove, prej cilit ven? Prej Gjakove. Aha. Po vjen mara që ka ndohë me juve në Kosovë. Unë do të mundohë t'ju ndimoj. E kom një advokat të fort, ka të regu agimi për juve. Falem derit. Te me në një mu. Po lebre, lebre, ullu. Hejdo. Ullu. Hej. Me ju një mu, thekja. Po lebre, lebre. Ej, kërë i shku? Hasani, Saiti, shkun edhe me të më vetë. Hajtë se bëhët, lëmë në shumë. Zamra po manim, që kena mi marë letrat. O, dragoni, ka me në një mua. I shumë. Hej. Se shoqata e safarezëve të Kosovës e mbështeti vendimin e degës së kësaj shoqate në Gjilan. U duhet të po çmë kush. Obligative ndaj forcës së qeverisë së Kosovës, vërtet dhe mua. Policia. Ça? Ik. Shpejt. Merkatës na njoftoi në kryetari bashkisë së qytetit të Kosovës në Ternava, një delegacion i kësaj bashkisë vizitoi të ndihmojë të shtrëngura në fshatin e Kosovës të Mitrovicës. Në apelin e bashkisë së qytetit të Kosovës të prandaj A që duhi? Duhi, duhi. Në apelin e bashkësisë islamet Kosovës se prantët në përcita gjamit e Kosovës u bën lutje për shpirtërore për dëshmorët e masakrës e Drenicës dhe u grumbullu andima materiale për banorët e rëzikurës. Ti shpikni, ikni. Vendimi bashkësisë islame që se njështë një dërë nga Gjilëku në favor të zbutje së vëndjeve shqiptare në Drenicë vlerësot vendim më rëndësi kombëtare. Banorët e 26 fshatrave të Deçanit... Kua! Shumë bukur. Atëre po fillëm me lexu. Lexo, fati. Poska që në moli, me që fëmije ti ju rritën fshatarit i duhoj me shumë. Shumë bukur, atër lexojnë të uta pak, vazhdo të uta. Për para se të qelë me duhet të gjej me pyllë. Ka shumë kështë e shpende, kam frikë. Shumë bukur, sharta? Dite që letë kishte jehuare që mua lugina nga da ugi. Pas tri dite që si që në kodë në gjenda, shatari. Jag har fått den stora äran att dela ut årets pris till bästa elev. För utomordentliga insatser, för en styrka och har kämpat stort. Och en fin framtid till mötes. Välkommen upp på scenen, Tota Berisha.
Maki. Och Micke Plume. Det är ont! Här det behövs en sko! Hajde! Haj se ta bi plumin, ta bi! Tack så mycket. När är något att fara? Abrema. Baba ettan kom på fyrt kapimärkt och fara, kapovinkt och fara. På en dag som är en dag som är smärs på manin hets. Vad ska jag ha det då? Det må det bli. Du är en påse på pjet roga va? Poi codi sa dice scompo messu. Le dio ne ragazze al caponan. Caponan. Do you understand this? Yes. Good. Caponan, caponan io. Puna ti e tierve or scamanzin ftyren mu. Me pun ciò capon kë. Edhe tiert. O ka manzin ftyrën mu. Dhe gjo më rëbir, kanë thonë se ma mirë qiri fikt, se qiri plist. Nuk moj ma kështu me duru, a merë vesh? Qo, apo hanë buk me mamën, se ka qitë mamën i pitja? Jo, jo, s'po du buk. Qo, merë jo. Qikën e hajde. Hajde, merë. Tot! Tjka! Kom hit, jag ska visa en sak. Snabbt! Kolla lite spelet. Aj, jag måste ha följt sig dyrt så här kommer fan följt chip. Vad då chip? Vad är chiptalet så dyrt? Jag är född i Sverige, jag lever i Sverige, jag går i skola i Sverige, jag är svensk. Vad när jag går med mamma? Nej. Vad när jag går upp med? Nej, jag skojar inte. Du kan gå härifrån, jag vill ändå visa mig här. Stick då! Okej, förlåt. Tjurs? Fan, lite prova. Bra. Baskar en zoom med fan och fall. Sen har jag köpt året nog mycket med fan och fall. Tjurs, vad låg jag? Ti gjitha që të... Bab! Ka të ka zunë i sanë. Bab! Ho!
A mund është marrë pak mere qiftelin me vete? Fan. Ha? E, adi, që më nëve? Ha? A mundu me këtu në një kongë? Një kongë? Po, më rekonu me dhe ty dhe... Ishtë nuk po mësu është me me mira... Mati, valla s'na ke... Deja par deja që është pak, po ishtë nuk po mësu... Po, mati s'na ke... Mati s'na ke... Gjalla, që është... Që për ju kënë du me këmu një valla? Po... E, së kjo për avanka, ja... E, adi të një kongë për mamë, da, da... E, jemi lira, jem tuta, e valla... Aha... Musiksal. Coolt. Ja. Jag brukar träna musik här och sen har jag en egen musikgrupp som jag lär ut. Så? Fast det är mest på skoj. Vad är det för något? En fin tavla. Är du som har gjort den? Ja. Kom, sätt dig. Vad händer nu för tiden då? Inte mycket. Plugga för det mesta. Ja, så har det blivit sådana här pluggsnill med NVG allt, eller? Vad var det med att ta en drejt när de besöker... Jag kan nåt att matta mig efter skål. Att det är en dött med trevård, så är det dess att den här kiptart månen med var någon NVG. Pappa, kalla jag inte till baben och kimsus, kan inte NVG till hjälp? Nej, Flamma, det var faktiskt taskigt sagt. Du vet att han är ärlig. Det enda han gör det är att ta hand om oss och bryr sig om oss. Jag har bara hört bra saker om honom faktiskt. Men jag hade tur i familj. Min familj fick gömma oss och sånt. Det var skitsvårt. Jag förstår det, men... Tur och tur. Min pappa har också fått kämpa för att behålla oss kvar här. Ja, det är sant egentligen. Alltså, jag har faktiskt... Nästan alla instrument här. Jag gillar att måla... Lära ut musik... Sjunga, dansa, allt. Men min största dröm är att stå på scen. Häftigt. Och vara en skådespelerska. Det är bra. Vad är din dröm då? Jag måste dra. Okej. Hej då. Hej då. Jag kan bara med det. Nu kan jag såg till min godsfem när du är dusch. Jag sen gått hit. Hej, vad håller du på med? Vad håller du på med? Vad fyller du tjejerna för? Gå härifrån. Gå, gå och flyga. Gå härifrån. Skit i hunden. Fylla inte på mig en gång till. Kortje. Se vad så här ser. Zdi. Ta en på vin visst det ja. Med full pack med print, ha? Okej. Med har sip, så är det mer med har det här. Så är det en barske. Så är det en sip, valdzim sip, knöm sip. Okej? Okej. Ajta. Men jag kommer. Du vet vad har han?
Ja, de är slått där uppe. Hur gick det färre på NO-provet? Bra. Men vad fick du för betyg då? Spelar väl ingen roll. Men jag fattar, det är klart du fick MVG, du får det ju hela tiden. Fan, jag stämmer på Zainab. Varför? Hon går runt med den sjalen och gömmer sig. Hon borde ta av den. Hon valde det själv och hon trivs väl med det. Ja, men jag förstår inte hon kan välja det. Nej, men det förstår hon. Kan inte du göra oss en tjänst? Vad sa du? Gör oss en tjänst. Åk tillbaka till Irak eller ta av din sjal. Vad fan gör du? Ingenting blir bättre av att ni håller på så här. Du säger bara så för din pappa är lärare här. Alltså. Och respekt då. Så jävla låter det. Fuck, så kom ut sen om du vill. Kom, nu är det fri. Vänd dig om. Shumë bukur, sa banori ka Kosova, pili berë pare e ditë e me sakë. A ty e parë si për shumë, ha? 2 milion. Pra fërsirë 2 milion, ty prej se një pra. Bravo. Me cilat shtete kufizuat Kosova? Ylka? Serbia, Shqipëria, Macedonia dhe Malizi. Shumë bukur, bravo. I ke shku pak. Po, me gjitha të e mirë ka qenë. Shumë bukur. Kom in. Hej Toyota, vad bra att du kom. Jättebra, ja. Varsågod, sitt. Du kanske undrar varför jag har kallat hit dig. Ja. Nej, men jag hörde vad som hände idag i matsalen och... ja, jag ville egentligen bara se hur det är med dig. Jo, det är bra, men... Jag är lite besviken bara. Jag kan förstå det, men jag vill ändå att tacka dig för det är många som lyssnar på dig och verkligen beundrar dig och lyssnar på vem du är. Jag hoppas det. Ja, och det var egentligen bara det jag ville säga. Det var ingenting annat utan jag ville säga ett tack för att du ställde upp ordentligt. Tack ska du ha. Kika hjemme, kika hjemme. Skishadar jag tjetër. Veç edhe një herë zonin me jëndi. Oj, gru. Po më duket se... Unë ja kam bërë shere. Aj. Qësh e mora dit me vetin demonstrat. Hajtë se fletë, mos i ka full një herë, fletë apet. E, shala mërë zëtë. Tjetër nuk kisha dashtë
ve zonin meyanı yılını her. Pom doket to ets. Kjo pom thret. Bab. O bab. Pek thej kokën për masë. Vajza pom duket se pom ndjek ka po shkoj. Zoni saj pom ndjek. A, qika jeme, qika jeme. Ishala tani zonin edhe njëherë të full. Me none, me babë. Me motra e me djallë. Mos e mëno vetën, ka që mëta, hera. Tusen. Allt stämmer. Vad händer? Vad vill du? Shat paskan bom, bre. Shka bok shto, bre. U ki qërë tët, bre? O, kërë ja, bre. O. O. Po ju kanë që i vanu ka shumë të kur së vanu është? Po vanu e se ta djetë të suë dhe të kretë jetë ranu mësa. Pse qka ka ndonë në sëna? U e këshën rea djone të ahirit e këshën sakatu. Qysh? Djone të ahirit e këshën rea këshën sakatu e mërë a qëva në spital. Kuku... Pse qka? A që bëllë kemë suë dhe ko gja vënë të ko bo, në po imë pas nushtë. Në ndërë, natën e mirë bërë. Natën e mirë. Thank you.
kämpa seger för. Förlåt för att jag är sen. Ja, så du har redan beställt. Tack så mycket. Hur mår du egentligen, Flavio? Helt underbart, fantastiskt. Alltså, vad håller du på med? Jag håller på med precis vad jag vill, när jag vill och hur jag vill. Om du inte gillar det så kan du dra. Du verkar inte bry dig om något. Ser du ens vad du gör med folk som bryr sig om dig? Typ av min tanke riktigt kan plak bara bak dig. Aspotan Nimbile. Jag bryr mig varken om min pappa, dig eller någon överhuvudtaget. Du kan inte mena allvar, Flammo. Sluta nu. Vadå sluta? Jag har precis börjat. Vet du vad du kan börja med? Och lyssna på mig. Jag är jättebesviken på dig. Men jag älskar dig oavsett vad. Och jag... På Domi Kalle och Geten, vet du. Oh shit. Är pappan en syster, fan? Hon kommer. Nej. Har du någon aning om vem han är, eller? Klart jag vet vem jag, han är. Annars hade jag inte suttit här med honom, eller hur? Verkar inte så. Kom i alla fall inte till mig och klaga sen när han väl har sår. Ajuk. Shit, vilken syster. Syskon. Tydligen. Alltså, du ser inte ens hur mycket jag riskerar för dig. Hade min farsa sett oss nu hade han halshuggit mig, fattar du? Har jag bett dig stanna eller? Dra och stick. Fan. Hallå. Tjena man. Ja, jag har grejerna. 5 minuter. Okej. Hej. Jag ska dra. Du vet det som hände mellan mig och Flammor idag? Nu kan jag sänka kronan jag på. Alltså helt seriöst, jag bryr mig inte ens. Bunchkadors. Nej men du vet, om pappa får reda på det så kommer han bli skitledsen och... Han har bra förtroende till mig. Om du inte vill att han ska bli ledsen, varför berättar du inte för honom själv? Är du dum i huvudet eller? Vad ska jag säga? Typ, bab, då flamoren aldrig i livet. Jag har gjort det med dem också. Ja, men du är inte jag. Kommer aldrig förstå. Får väl så göra det igen när jag blir kär. Inte på det här sättet i alla fall. Hej, flammor. Nej, jag sitter här med Jukka nu. Nej, det är lugnt. Hon säger inget. Ja, det gör vi. Hej då. Alltså, han älskar mig. Men han vet inte om det än. Fast det är något konstigt med honom på senaste tiden. Tot, alla killar är skit. Det kommer du inte förr eller senare. Ja, men du är bara skitunge. Om du med mor att ta, du med mor, det kommer mor. Oj, kika in. Mer än dess katolik, dess muslimon. Värskiptarligt ju. Tjurs du med folen familjerna, ha? På namn så är det på barn och innan folen så är det. På en Kosovo sida ett flas. En Kosovo, en Kosovo på folen, John Simons med ditt kärp på sågen. På fmit sida ett flasen. Arabier, suedier, turkier, shqip. Jo, fmit sida ett bar heq. Zdo me qu jetën me fmi. Qysh? Pa e din, bre, qika jeme, s'ka kom pjekun me ju qitë në drite, me ju rrite. E, pun, zdo me heq si te o bab. Edhe na po jetojmë së di një shtet ma demokratik të botës.
Dhe respektohen të drejta të fëmijës. Dhe që më kini ti e këtën, merë këta, merë ata. Unë vendosi kënë e mori, ju ti. A shë më i gru. A shë se në kanë dalë dorë kretë, ha? Janë tranu fëmija kretë. Flamori. O, tash edhe qika. O. Leo, ta herë se nuk janë ato kohë në mo. Poj, problem me djallë. Problem me qikë. A mos po do me thonë për mund diçka? Nuk po flasë për ty, po për fëmi. E, kom pas thonë agimit moti. Apo e sheva agim ku po në rritën fëmija? Nuk e kem vesh na këto probleme. To rritë fëmija, rritën edhe problemet. Kalzoj, përsa ta irë dhe këtu edhe, njeva dhe fjollë shkullë, që përkallem me një djallë. Hajde të bisedoj, ka. Për s'kem që ka të bisedojmë, bre, babë. Ti edhe pse për jim në këtu në Suedi, ti prapës për kuptan dashurinë. Asa tonë familjore, asa tonë seksuale. Dhe adinë se me bu me të lajmru në shkullë, li mos e të qisim prej punë, për dhe më burë këtë shtinë. Më su përzi bre më punë të mija. Duhet mërë më përzit se jetë minë jemi. Po, veç ju atë shumë. Adin ti sa fëmija kam pas probleme me familjit vetë. Adin sa policia sa fëmi ti ka marë. Krejt për shkaku që sa që ju po përzini. Më su përzi. Mere këto, mere ato, mere ato, ne mërë këndu vetë. A të se bisedojnë që. Nasser Ibrahim, eller? Ja. Ja. Nasser, känner du någon Flamur Gatry? Nej, ingen aning om det. Mirë dita. Si jeni, bas? Baci, ma mirë mos me kanë hiqë. Me mbytja ideal.
Vad är min morset män och dig? För jalt i min jag kudde son. Men vi är mer till jord att det satt här i en rog. Bara. Kursa i matia kamar rogen är dritt. Då är det med det diskatet ut. Folvart. Kur ishim burg, unë agimi e besimi, agimin pa të thonë. Nëse ty të linë djallë, e mu vajzë, dhe të bëhemi miqë. Ashtu dhe ndodhi. Mu më lindi flamuri, e agimit i lindi ti. Po tashma si flamuri e ka marrë rrugën e keqë, agimi nuk po donë me kontaktu me mu. Mu ka largu. Më njën keq. Karëm shëtije dhe ditën e mi. Ditën e mi. Kes në odha puna. Qysh kur u nisem prej Kosovë? Kes. Mu të marrë në për burgje serbë. Sa herë. Mande e ke pa dhe vetë. Qysh në e granë familjen. A gjallartë. Mande e dhe qiken pak të smutë. Kes në ka shku puna. Po kujtin qaut kjoj djallë, marrë he marrë të malin. He zoti e vraft! Po më se nemo të herë. A pak po do këtë e ka gjitë? Gjëna është me nemo. A për mu jetë të fola? Për ty, po për kënd tjetër, o djallë. Snart, mos mi lëni këtu, po më viqu në Kosovë. Atë se t'ka lanë se si e për të ikë. Pappa, fan. Så här i Kosovo det är mycket bättre, man. Kolla här. Affärerna här går som de ska, man. Allting är lugnt. Det här är landet för business.
Hej brorsan. Ha det bra. Sköt om dig. Ha det bra. Vi ses. Sköt om dig. Ta lys ut och åker fast. Det är att gå alldeles själv. Och jag vet att du klarar det. Det kommer inte vara några problem alls. Vi har ju övat flera gånger, du och jag. Så nu tänkte jag att du skulle göra det helt själv. Detta? Det kanske känns lite nervöst, men det kommer gå jättebra, det lovar jag. Kan du sjunga? Bra, bra. Och så tar jag, så börjar vi så här första gången. Då blir det sakta, sakta igen. Så lugnt och försiktigt. Bra. Bra, jättebra. Och så provar du att ta första steget där. Bra! Bra! Går jättefin! Ja, det är bra. Kan man stanna och vila lite? Så ja, så du orkar hela vägen. Igen. Bra. Jättebra. Jättebra, det går bra va? Jättebra. Och så kom tillbaka. Tack så mycket. Ja. Tack så mycket. Då ska ni få vara fler. Killar Fålsberg. Să pot documenta, știu? O i-am dat pe șpeit, vă lau. Mă sună bună de viză, pa pentru lume. Eu, eu. Așa în regulă, găi. În regulă. Urneu atrăș, v-aș da. Sjell stacion edhe vetvin më mor me to. Do të shkojnë atje në intervistimet. Merta. Emri? Flamur. Ndje emri Flamur? Gosh. Dakindja juaj? 86-09-01 Nuk të të gjohë, thuj edhe njërë? 86-09-01 A një një farë Nasser Ibrahim? Ja. Policia u në? Jon Pakizon. Duket nuk është shqiptarë? Dijen. Zotni Flamur Goshi, ne kemi një dyshim të bazuar dhe tash për tash ju jeni në ndalim policorë. Nga kjoj moment, keni të drejt të kërkoni avokat, keni të drejt të heshni, dhe çdo gjë që do të thuni do të përdorë si dëshmi. Që ku mbom, bre? Mërë. Fanë. Lemi të telefonoj bobe të mbre. Hej! Thank you.
Han ger mamma mer åt här. Förlåt det här då. Jag vet inte vad kalmet på. Jag kan inte med folk. Bob. Jag ska inte ha någon snart. Jo, jag förstår det. Jo, men jag ska hälsa dig. På. Det var Nancy. Hej Tom. Si është dvoce? Alla mjek po thuj, shumë keq që ka gjendje. Inshallah bëhet më mirë. Inshallah. Kisha desht me folë me ta? Po kisë muat me folë i të mëtë. Dhe kuptaj, po ju mardhë me prua me njetin flamurit. Bac. Dishtë me qua manetin në vend. Një marë në namën flamurit. Flamurit... Po të kërkon falje. A mërzet për ta hirin? U mërzet, mëla. Zotë ju lash nash? Kofshesh nash. Zotë ju lash nash? Kofshesh nash. Sa të thirën për spitalit, ta më shku me morë me hek gjenazën pja ty, që 50 është aty. Zdi që shë abojmë, pare s'ka. A i djallë më bërgë, më shë njeri ma i fortë se kuri. Ka dalë, se qëtë shkofi t'i gjinë të rëni? Gjishka u përlao me babën e veshë, do ke mullën kuzhinë. U idhnu djali, do liki mos u këthy. E po thot tash, po mdo këti karopi shmanë, ma më kome ardhë me studiu. Bile po thot, kome studiu për mjekë. Jo, se s'dihet për ata që edhe djali drites ka pas probleme në përburqe, ka studiue. Po. Mamë, dikosht të dira. Qërë? Medita? Alma e ti? Po. A jemi? Mirë. Në mërzit e përbogën? Mërzit e. Zëtë ju lash nash. Falem dirit. Në rështon të përbogit. Falem dirit. Hajde. Hajde.
Ja, vær så mange før han skal komme seg. Mam! Mam! Hona! Vi går til dere. Hadde, bestemt. Vi har morset. Hva er det du lar snart som har morset? Hvorfor snart var en dyrt? Så det gjør ikke noe på en sak. Jeg gir meg om hva det går, så ikke noe plan med tro med hva råsen vendt linje. Så ikke om hva det går for gjerne, når jeg har målet noen sørst med å dere så det bare kommer jeg mun så, hva det gir meg at jeg. Men jeg sier på noe ikke da, bøs jeg ikke mye aftøy. Hva På hvor mye jeg har sykt opp på det? Hvor tid har vi oppsatt det? På hvor? Hade steden av småna med skor på borren. Skämmas på sorsas. Och jag har ditt tjabon. Lite mer. Inshallah här. Lite mer. Bara en del så. Jag kan se på att jag inte har sånt. Hvor ska jag ha? Besimi, shaki. Besimi hadve. Po, besimi. I patën dhe nu ata edhe Tahirin ka 7 vjet burg. E kej prunit që të pare. Për me nani mu me qëmë gjenazën. Po keq nësë mujna me shkuveq që më bëndoqët. Oqë, edhe pak, petëse, edhe dikush përgjë. E pa qfaqen e bërë, paliminerë qumë, mështë ishte një ma jote. Nuk ishe mujt me e qunë dhe amanetin e ti. Njerë i mirë shumë ka sinë. Zotit rujtë, zotit në rojtë. Shala në gjenet. Paliminerë shumë. Lillahi el Fatiha. Thank you.
Ira shbotës para e prapa në përshtigje anë për anë si një hije erdh me hapa fjala jote. E ma shtë e son? Ha? E sa? Flamit jo, velkomen. Jag ska bara ta och kolla din hals lite. Okej. Okay. Så om du gapar stort så ser du ut med tungan. Ja, det är illa det faktiskt. Jag ska be syster komma och ta ett blodprov på dig. Okej. Okay. För att utesluta så att inte det har halsfus. Så hon kommer säkert in. Si ti nuk gjeta fjale urt e hirë plotë. Te u të pëmartu? Me intern. Kom jema fëro? Të respekt. Ja njës bërë t'jo, ba ja litë penja, vjet litë brëllop, të t'i papagin. Në fiklet t'jo bërë. Ja, me di takë e dhej. Ej Kosovë, to ke bekuar. Shpirtin mandes flok ëndra ime. Mirdita. O, mirdita, flamur. Qine, e një mirë. Shka që ti puna, mërë burë? Jo, vetë, jo shke bërë, jo. Forë shqipë, mërë. O, jo marë për një punë. Nga do shkova na to vende u dhem ti. Jo marë me talipqiken, te uten. Te uten? Duhet teme dhe diska të utë. Folbat. Kur ishim burg, unë Agimi e Besimi, Agimin pa të thonë. Nëse ty të linë djallë, e mu vajzë, dhe të bami miqë. Ashtu dhe ndodhi. Mu më linë di flamuri, e Agimit i linë dhe ti. Bab. Për hatër të utës. Për hatër në mërmëna. Mirdita. Mirdita. Si jeni? Mirë, jo. Mirë. Fajtë në rëmë. Fajtë në mirë. Të utë, këto se kom prit për tije. O, për hatët vurit babës. Bënja për hajve burë, shqiptarë është. Babë, e dua. Që të ne kohët? Për hajë në kohët të dy parve. Për hajët kohët? Për hajët kohët edhe ty. Ja po është hajënë, babë. Për më dhejtë, babë. Don gelem zërnam shi. Fal ma për amoj lokja ime. Një cop tok për trupin ti. Më shi qëfar bukurie? Bukurik, fal bukur për ti edhe ma e bukurie. Jag har några bilder på mig och Ilka, och jag är mindre. Har ni varit här med Ilka? Ja, med pappa också. Ah, var din pappa också här? Ja. Och så stod vi så här precis vid vattenklippan. Nej, vad söta. Det är första gången jag är här. Do që jam, dyze toka si vëkon.
ska kom ju. Det är stanna den kom mig. Väck med ju. Vad då? Jag mår ju jag vill ta hit. Vad ni betor? Vad just kom? Ni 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 ni. Nej. Stanna ni mår. Oj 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 vad det där så kom på. Kom på. Benar. Kom på då. Kader. Hello, doy. Yeah, yeah, come back. Hadi, hi, yeah, park book. Hi, take a photo. Yeah, come back, Lee. Unu. Unu, tam başk. Hadi, doy, ha, ha. Emir kakan, doy. Kamar me tir për martes, po martu na djelen. Hadi, për haj. E shon lashro vi hoj. A o e këtuit, a ati. Bashë shqiptare, edhe me e mira. E dhe përhaj në kuftë. Po mërë po, vjen doja, po si nuk vjen. Kishmet. E një bashë mirë. Doj, për marë dhe një cukë që tëse... Merë, merë. S'kom nge. Niju mërë, niju. I kom të punë një kry, doj. Po më shumë utë, ha mërë. O, Allah, s'kom ko, doj. U falë. Ani, ani, që dur, doj. Dhe, këtë të se ki punë. Një. Doj, mos harë me orë, dhe. Vjen doja kështet, rruga mërë. Paliminesh, dhe mirë pofë që dhe. Paliminesh, shumë doj. Shumë me fatë. Paliminesh, ditën e mirë. Ditën e mirë. Mërë të jetë, mërë dhomë vinë. Vdiqe, dhe nuk arrive që ta shuhi. Ta shuhi është djale në martu. Ramet po shpirti. Gjalli për të mërtot, e ti, duke në qështë. Shka e ka bon kështu, po anë a ke cilë ndoqë. Po, babën ka dek e nana së e di, e ta këpër bëjdojshme të agimi. Hajde atje shkojna. Po në ashtu, si ta don ljoqka e zemës. Hajde për hajde. Faleminirës. Hajde qofshi me fatë, u ta shikofshi. E ko që jetë gjatë e të pjumë të. Faleminirës, dojtë. Thank you.
Thank you.